Në mbledhjen e parë historike mes kuvendit të Kosovës dhe Shqipëris, u theksua mungesa në sale i shkrerëve të ushtrisë qërimtare të Kosovës. Kryeministri Shqipëris Edi Rama ka thënë se pa UÇK-n nuk do të kishte kuptim ardhja në këtë ditë. Rama ka theksuar edhe kontributin e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe ish presidentit Ibrahim Rugova. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe ushtria shqiptare e Kosovës. Dhe të dyja këto natyrisht lidhen me Ibrahim Rugovën, një i munguar i madh sot pasi u nda nga jeta para kohe, por me mision të kryer, dhe Hashim Thaçi. Një tjetër i munguar i madh sot në këtë sallë, i cili është ndarë prej nesh përkohësisht me një mision që vazhdon. Ndërkaq nga partia që udhëheq Rama, kanë thënë se do të shkojnë në Hagë për të uruar pavarësinë atyre që po mbahen padrejtisht atje. Njëjt është shprehur edhe shefi i deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës Abelard Tahiri. Por siç nuk kemi pasur kur dyshim në lirin ton, nuk kemi dyshim se ata do të jenë prapë në mesin ton, dhe se vërteta do të triumfojë mbi të pavërtetën dhe drejta mbi padrejtsinë. Sot komandantët e UÇK-s mbahen të arrestuar në të njëjtin burg, sikur ata që urdhëruan masakrat në Kosovë, Srebrenicë e Gjetk, mbi bazën e disa akuzave të paqena, të një raporti e një rezolute turpi për ata që e shkruan e për ata që e votuan. Te komandantët, një grup prej nesh do të shkojmë nesër në Hagë e t'ja urojmë aty ditën e pavarësisë. Kryetarja e grupit parlamentar për demokraci dhe integrim Melisa Doda ka thënë se lufta e UÇK-s është faqe lavdije në historinë e kombit. Kjo sallë ka mungesa të mëdha sot. Jan komandantët e luftës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi të tjerë, të cilët janë të akuzuar në Hagë. Por sot duhet përsërisim se lufta e UÇK-s është faqe lavdije në historinë e kombit dhe njerëzit që i dalin zotat dheu të tyre janë heronj dhe jo kriminal lufte. Kurse kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike në Shqipëri Ekelejt Ali Belaj ka kërkuar nga institucionet e Shqipërisë që të shohin Serbinë vetëm ashtu siç është Kosova. Partia Demokratike do ta shohë Serbinë vetëm me sytë e Kosovës. Ne jemi për paqen midis popullit serb dhe atij shqiptar, por pa lëkundur mendojmë se të drejtën e shpallës së kësaj paqe e ka Kosova dhe populli i saj. Në këtë mbledhje janë diskutuar edhe tema të tjera, si dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, antarësimi i Kosovës në NATO dhe në Këshillin të Evropës, si dhe nevoja që Shqipëria të ndihmojë Kosovën në rrugën e saj evropiane.